Të nderuar miq, përshëndetje. Policia e shtetit ka filluar të bëjë veprime të dhunshme me heronjtë e rezistencës kundër vaksinës me detyrim, duke arrestuar njerëzit e dritës. Këto gjëra gjithmonë kanë ndodhur. Njerëzit e dritës kanë qenë në luftë me ata të errësirë dhe fatkeqësisht shpeshherë ata të fundit kanë pasur pushtet ashtu siç po ndodh në vendin tonë, por do vi një ditë që të gjithë ne do nderohemi me do kujtohemi me nderim të veçantë dhe të jashtëzakonshëm. Ajo që dua të them është fakti që të dhënat e besueshme, jo nga ato universitetet gënjeshtare të manipuluara që nuk na impresionojnë fare me emrat që kanë, Cambridge, Oxford, Harvard, as na impresionojnë fare. Janë universitetet e Illuminatit dhe vetëm gënjejnë me dhënat e tyre. Në fakt, nga të dhënat tona, kemi që janë mbi 12.000 të vdekur në momentet me njerëz sa po kanë bërë vaksinën të njerëzve në bashkimin Evropian, nga vetëm nga Pfizeri, përveç të tjerave, edhe ka mbi 1 milion të dëmtuar me efekte dytësore, me dëmtime të rënda, vetëm nga Pfizeri. Ne i kemi informacionet shumë të sakta, unë mund të lexoj gjysmore të gjitha efektet që kanë dhënë vaksinat e Pfizeri në bashkimin Evropian, vetëm në bashkimin Evropian, duke shkaktuar që vetëm Pfizeri, me gjithë se këta kanë dhënë të dhënat të gënjeshtërta për dëmtimet nga koronavirusi këto 2 vjet, po ju them që me gjithë ato gënjeshtra që kanë vdekur njerëzit nga smundje të tjera, që këta i kanë eliminuar fare ato lloj vdekjesh dhe të gjitha kanë raportuar do 2 vjet, sikur gjithë njerëzimi ka vdekur vetëm nga Covidi, që është e vërtet. Megjithatë po ja pranojmë që janë mbi janë rreth 1.300.000 vetëm në Evropë. Po ju them vetëm nga Pfizer-i të vdekurit dhe të dëmtuarit janë mbi 1.200.000. Pra është bërë ilaçi që këta pretendojnë që kanë shpëtuar gjoja kaq mirë jetë njerëzish që janë të gjitha gënjeshtra, ilaçi është bërë më dëmshëm se sa sëmundja. Pra, në qoftë se o t'i marrim të mirëqenë ato që thonë këta të vdekurit në bashkimin Evropian këto 2 vjet nga Covidi, po them që vetëm nga Pfizer-i këta kanë vdekur më shumë se sa raportimet që kanë pasur nga Covidi. Miq, rezistenca jo në shynore, të gjithëve juve që ju ka ardhur veza në të pjellë, dilni të rezistoni, ne ju pranojmë edhe ju ftojmë të vini të luftoni. Duroni edhe pak muaj, sepse gjithçka do të sqarohet dhe njerëzit do ta kuptojnë se sa gabim është të bësh vaksinat e atyre që shkaktuan Covidin. Nuk mund të jenë shpëtimtarët tanë ata që kanë shkaktuar problemin. Ata që problemin më të madh kanë bite që quajnë çështjen e depopullimit nga njerëzit. Shqiptar ne jemi pak, duhet të rezistojmë, duhet të tregohemi të zgjuar ashtu si deri më sot. Mos u nënshtroni nga kërcënimet që bën Edi Rama dhe kryeministri dhe qeveria dhe ajo biba e ministre e shëndetësisë, papagallja me gjithë të ministren e arsimit që bën presion mbi studentët, mbi pedagogët dhe mbi mësuesit e shkollave. Rezistoni dhe pak me çdo lloj kushti dhe çdo lloj mënyre, të paktën deri në fund të muajit tetor se do fillojnë të sqarohen gjërat. Dhe vazhdoni rezistoni. Dhe në qoftë se arrin të shikojnë këtë video, ai krye polici, ai qeni bulldog që qëndron atje në majtë të piramidës së policisë, njeriu Erdoganit këtu në Shqipëri, dua ta paralajmëroj që ki kujdes se do të vi dhe ty dita, ashtu si këtyre komitetit të djallit që kanë orkestruar gjithë të punë deri më sot, së bashku me krye arkitektin, që nuk do të ketë nesër justifikim Edi Ramën. Rezistoni dhe dilni në shesh, çdo të shtunë, si pas njoftimeve të organizatorve. Këtë të shtunë për arsyet e mia personale nuk kam qenë, nuk bëj pjesë më në grupet e organizimit, do të jem me përjashtim të herës së parë që kam qenë unë organizatori i lëvizjes, ju bëj thirrje të marrim të gjithë pjesë masivisht, të rezistojmë, mos e kthejmë të lëvizje në lëvizje politike e përra, se është një gapim, dhe do na kushtoj rëndë, dhe të bëjmë një marshim, ashtu si që kam organizuar unë dy takimet e para vitin e kaluar, nga trotuari
deri në, i nëntërezës deri në ministrit, përballë Akademisë së Pikturës, atje e ngjitur me ministrinë e rendit mbi Hotel Dajtin përballë, sepse në këtë mënyrë nuk kanë asnjë arsye si të ndalojnë, sepse e shecin në bulevard, nuk është lockdown që kemi thyrë orarin e lockdownit dhe duhet jemi inteligent. Nuk kemi, ju rekomandoj jo thirrje kundër kryeministrit, jo thirrje kundër Sorosit. Ne kemi vetëm një çështje, jo vaksin me detyrim. Dhe thirrja jon i drejtohet qeverisë dhe opozitës që të mos kaloj asnjë ligj për të bërë presion që të mos kalojnë asnjë ligj për këtë çështje. Pastaj gjërat e tjera do të vinë ngadalë ngadalë dhe do të varen nga fuqia që kemi ne për të bërë presion mbi këta mosha. Pra, kjo është një zgjidhje taktike. Dhe zgjidhjet taktike të çojnë gjithmonë ke zgjidhje strategjike, që është ndalimi i realizimit të pandemisë me çdo kusht dhe me çdo mënyrë. Ju përshëndes miq, edhe mos keni frikë dhe mos nguroni të gjithë në shesh. Undojmë njëri për jush atje. Dhe ju them, jo fjalime atje, ky është sugjerimi im. Jo fjalime, jo protagonizëm, jo shitje mensh, se asnjëri nga ne që dalim atje nuk kemi nevojë për leksione. Miru pafshim ditën e shtunë.